Deri nga kuzhina e Irit, sot kam vendosur për gatit një drekë shumë qeshme, një drekë të shpejt, një drekë të lehtë me porrete mbushur. Krejt që kena nevojitën janë porrete të freskët, i kemi pastru me ujë, 600 gram me mish të bluar, një gotë të qajt, plot me orez dhe kemi pastru orizin shumë mirë, 2 qep të mdoja, një lukë të gjelës biber të kuq, një lukë të gjelës me kryp, si dhe një lukë të qajt me biber të zi. Ta janë përberse që na nevojitën. Bismillah, fillojna me përgatitjen e porreve, edhe në fund pra na nevojitet pashtu uj, edhe me jamën që e përgatitim. Përën porret, ja largojna këtë pjesën këto, si kurse qep që i kanë, edhe indojna porrini kështu në mes. Prap në mes. Edhe indojnë ato si fletat porrinit. Pjesën e barë pra morim, këta gjelbërtit e lojna kur përgatitim sup, se gjela tjera. Përmjet të njere, edhe i qesim porre që kemi nda pak krepja qesim edhe ujte valjt në zet pro. Lojna për një 5 minuta që të zbutën pak në uj. Në tjetër tashtë e përgaditim mbushjen. Marim një enë të thellë. E qesim mishin, luar, orizin, që e kemi pastru, melmesat, edhe dy qipt. I përzime të gjitha se bashku. Pes minutave e nalim edhe shporetin, i kullojna edhe fletat e porreve. I kullu edhe fletat e porreve, jam zbutur, se që përshifni. Bismillah, përdojna me mbushjen. Qesim bitë rrasë. Kushines edhe e marëm mishin. Se kurse sovër ma t'jem shtjelim. Dy qoshet. Onash. Edhe. Për juve që si keni provu, provane. I renditim në. Koha ftoft, dreka nxejt. Qësh këta koha shkon edhe ushqime. Edhe si pas shijes normal. Të gjitha i mbështjelim si kose sarmat, pra duke ja mbyllur qoshet që mos të del mishi. Ndyrën të pra.
qen. Po unë shumë të shishme. Basi i kemi mbështjell edhe fletat e purreve me mish, në mund tjetër mbet mishi. E morim pak për e mishit, ta tjetërit mundin e me shtiprone qeset frizit edhe runi kur përgatit një sorma, pashtu, e shpërndojna mishin kështu në fund të tavës. Edhe i morim bismillah një nga një i renditim edhe fletat e purreve të mbushura me mish. I palojna mirë. Tash ju në varet sa antarë të familje se një përgatit një ma shumë osën ose e dy fishane. Një kemi palos mirë në. Do. Në omën tjetër e marrim tash e përgatitim me omën një 600 ml ujtë të ftoft, një lukë të gjellës mil, një lukë të gjellës biber të kuq, edhe vaj ulliri. E qesim pra tek me jonja. I përzina të gjithë përbërshit me tel të durës. Edhe ja u kthejna me janë. Edhe mundeni me përgatitin të nxjere mizi për mishpërat, edhe mundeni në tavë brenda në furë. Unë e përgatitin tavë brenda në furë. Furën e kom lëshu në temperaturë 250 grad. Tash t'ja qesim një tavë për misormave edhe e mbulojna me kapak. Ose një pjatë të vogël. Kapakën për mi. Edhe fusim tavë me furën e nxehur. Një ure e 15 minuta. E lërgujna kapakën e tavës. Edhe hekum tabullën. Flet e purreve për ndryshe presh janë zier për një ure 15 minuta. Bot një drek shumë e shishme, një drek e shpejt përgaditje, për korat e ftofta javlin pra ti provoni me fletat e purreve. Është një recet fantastike që ja vlen pra ta provoni. E morim edhe longun pra, ja qisim. Edhe për fëmijë, edhe për të rritur pra, një recet e shishme me long, me lugë, qka është kryesore me lugë, jo me hangër, ushqime të thata, ushqime të tjera. Për ata edhe ushqimi me lugë është shumë e mirë, sidomos për juve që vuani nga caps locku sa më larg ushqimeve të thota. Kjo ishte edhe receta ime për sot, ja vlen ti provoni pra,
Shumë qeshme bohen me fletat e porreve, shumë shpejt përgatiten dhe ka një shije fantastike. Juve ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat mija. Faleminderit për përkrojen që ma bëni, komente të bukura, deri në recetën e radhës nga kuzhina e Nerit ju them, miru pofshim.